Jeta dhe vepra një prej piktorëve të rëndësishëm të shekullit të 20 vjen rrëfyer përmes kujtimeve të miqve artist dhe kritikëve të artit në filmin dokumentar realizuar nga Donika Mustafaj, e cila fillimisht ngalet tek titulli. Unë thash se është gjigant i Penelit, gjigant nga përmasat që kishte, gjigant nga betejat që ai ka përshkruar, gjigant nga përmasat e pikturave dhe gjigant në përmasat njerëzore me të cilët unë e pash në këtë film. I biri Hertan Haxhiu risjell ndërmend një çast të vitit 1984, kur Jati ishte me miq në studio, thënia e tij për kohën, tashmë shkruar në librin e kujtimeve. Ai tha atë shprehje që unë e shkruaj, do të kur do të kuptojmë se që arti figurativ është një lëndin me lule shumë, ku çdo lule ka bukurinë e saj. Kemi penela, kartone, kanavaca, të punojmë. Koha është e që do na fshi. Titujt janë konjunktural, populli ishte që na vlerësoi. Dhe kjo m'ngeli edhe e maj. Piktori i njohur Gazmend Leka ndalet tek një moment shumë i veçantë, tek arti dhe koha. Rëndësi për Haxhiun kishte rezistenca e vetëm një vepre. Do të isha shumë i lumtur dhe i qetë nëse ndonjë nga veprat e mia do të ketë fatin të mbijetoj për popullin tim. Do të thonë një fjalë që i thotë Fatmir Haxhiu, një piktor shumë i madh, një piktor me një krimtari gjigande, një piktor që ka me dhjetra kompozime të mëdhaja, me qindra personazhe, pejzazhe, natyrat qeta, portrete, vizatime, skica për bërjen e kompozimeve. Dhe kur e dëgjon nga goja e Fatmir Haxhiut këtë lloj shprehje, fillon dhe dridhesh pak. Sepse për një moment të duket sikur po e bën hasha gjithë krimtarinë e tij, vetëm për të lënë vetëm një vepër, që vetëm një vepër të jetoj, po gjitha tjetra edhe mund të zhduket dhe mund të vinë të keq. Mustafaj e vë theksin tek heshtja gjatë ndaj tij. Dhe specialist të ndryshëm që ai është një nga piktorët shqiptar më të rëndësishëm të shekullit të 20. Jeta e tij ka qenë me ulje ngritje, por më aq sa konstatova unë gjatë këtij filmi dokumentar, ka një harres ose ka një shmangje ndaj veprës së tij. Dhe unë jam nderuar që arrita me këtë film dokumentar mendoj që të tërheq vëmendjen e të gjithëve rreth kësaj lloje pikture dhe sigurisht rreth këtij që unë e quaj ta giganti Penelit, i cili ka, ju do ta shihni edhe këtu në filmin dokumentar, ka piktura të mrekullueshme, shumë të bukura, piktura që na vënë të reflektojnë sepse është historia ime, historia juaj, historia jon e përbashkët. Në këtë dokumentar pasqyrohet tema e luftës dhe qendresa heroike e popullit shqiptar në shekuj, që u kthyen në motivin kryesor të tërë krimtarisë artistit, pa lënë më njan, peisazhin, skicat dhe portretin. Aktiviteti artistik i Fatmir Haxhiut ishte ndërthurur edhe me atë pedagogjik, ku ai për vite me radhë ka kontribuar për diplomimin e brezave të rinj të piktorëve me emër, nga viti 1970 deri në vitin 1982. Nga viti 1967, ai ka ushtruar krimtarinë e tij, duke qenë në profesion të lirë.